Profesor Enver Bytyçi, duke folur për zgjedhjen e Donald Trump si presidenti SBA-s, tha se ai duket se nuk ka ndërmend të përdor ndryshimin e territoreve për të sjellë paqen mes Kosovës dhe Serbisë, pasi ai është i bindur se ky lloj operacioni shkakton konflikte dhe nuk mbyll plag. Kjo duket edhe nga emërimet e fundit në administratë. U tha se Grenell do të jetë sekretar shteti, por në këtë pozicion u përzgjodh një personalitet tjetër anti-Soros dhe kundër perversitetit, Marco Rubio, duke pranuar faktin se ishte fondacioni Soros në Beograd që hartoi projektin për ndarjen e Kosovës, atëherë automatikisht kjo e bën të pamundur këtë opsion. Donald Trump emëroi një person serioz që nuk luan me kufi, një këshilltar të sigurisë kombëtare dhe një kohësisht drejtor të CIA-s, një mik i dëshmuar i kosovarëve dhe shqiptarëve. Me këtë personalitet asnjë prej këtyre nuk përkara ndarjen e Kosovës. Ata që ndrojnë ndarjen e Kosovës dhe krijimin e Serbisë së Madhe, qofshin këta serb apo shqiptar pro-serb, kanë filluar tashmë të zhgënjen, ka deklaruar Bytyçi. Sipas tij, zhvillimet e ardhshme në zgjidhjen e konfliktit midis Rusisë dhe Ukrainës do të favorizojnë njohjen e plotë të shtetësisë Kosovës. E di se dikush këtë që po them do ta quajë optimizëm të pabazuar. Pakti për Kosovën do të ndodh në kuadër të zgjidhjes për Ukrainën. Kam bindjen se Putin e filloi luftën kundër Ukrainës për Krimen, pra që ta detyroi SBA-n dhe BE-n që të pranojnë legitimitetin e aneksimit të saj. Ndryshe kjo luftë nuk do të kufizojë në lindjet e Ukrainës, edhe Putin nuk do të kishte toleruar sulmet ukrainase ndaj objektivave brenda territorit rus. Dhe dihet tashmë deklarimet e Putin dhe Lavrov për paralelizmin midis Krimes dhe Kosovës, të cilin mund ta lexojmë si formulë të dhënjes fund të luftës, ka theksuar profesori sipas të cilit ka dhe shumë arsye të tjera për euforikët për sukses, të cilët nuk do të lumturohen për ata që e predikojnë. Administrata Donald Trump edhe për Kosovën sipas të gjitha gjasave do të jetë më produktive dhe pozitive për Kosovën se sa administrata e Joe Biden dhe shumë më tepër se sa administrata e Barack Obamas, ka potencuar doktor profesor Enver Bytyçi.